A është problemi te koha apo te frika? Do njerëz shumë shpesh vanohen. Ata njerëz a vërtet kanë problem me menaxhimin e kohës apo frikës? Te këta njerëz është problemi më thellë. Këta njerëz mund me pas një takim me rëndësi, intervizë, ose një provim, ose tjetër diçka. Po shumë shpesh vanohen dhe jalojnë fajin kohës. Po vërtet nuk është problemi te koha, është te frika e dështimit. Për me mbrojt vete, ja lejnë fajin kohës. Sepse kur nuk del puna siç dëshiron, ose kur nuk arrin sukses, për mos më thonë që unë e dështova, ose nuk e deshta këtë punë, çka thet, u vanova, nuk po ta kohë e mjaftueshme. Kështu ja lën fajin e kohës, jo vetit. Vonesa bëhet një lloj justifikimi. Prandaj herën tjetër, kur vanohesh, pyete veten, a është vërtet problemi te koha, apo po frigohesh i dështimit?